pjesën e fundit të programit, Arioni gjithnjë shumë I sakt edhe në prezantimin e të ftuarve. Ai është një personazh që kemi parë vitën më parë në fakt në ekran, e kemi parë gjithnjë të lidhur bukur me muzikën, patjetër. Jemi me të ftuarin ton Julian Lekocaj. Përshëndetje dhe mirë se ke ardhur. Përshëndetje dhe mirë se u gjeta, ju falenderoj për ftesën. E thash mirë rikthim? Rikthim e vërtet. Mbas sa vitesh? Mbas 7 vitesh. 7 vitesh pa muzikë apo 7 vite pa skenë? 7 vite pa skenë. Muzikën e kam ndjekur sigurisht, është si thua dashuria ime e brendshme që gjithmonë mundohem që ta shpreh në një formë dhe e kultivoj. Por që sigurisht në skenë kam munguar këto 7 vjet, është vërtet. Juli, vazhdimisht ke gjetur forma alternative se si të qasesh tek publiku për të mbritur edhe tek muzika. Ku ka lindur edhe ka buruar gjithë ky pasion për muzikën dhe kur? Në fakt, pasioni për muzikën vjen që kur unë kam qenë I vogël, sepse vi nga një familje muzikantësh dhe artistësh. Dhe kam qenë violinist, më pas kam qenë në një ambient që me artistë ndryshëm, kam mësu kitarën, pianon, dhe gjithashtu... Pra, si fillim ke qenë instrumentist? Instrumentist, po violinist. Sigurisht që mamaja ka qenë dhe një influencë të kunë, sepse edhe ajo këndonte, edhe ma dje kur këndonte ajo, unë prekesha e shumë, sa që filloj e qaja. Vërtet? Po, se si duket aji artisti e ka atë ndjeshmërinë të lindur. Dhe më pas se kam zhvilluar me kalimin e kohës, duke ndejtur gjithmonë në ambient e artistësh. Do më thënë ti e ke ditur gjithnjë që muzika doje që t'ishte jeta jote? Është e vërtet kjo. Muzika, do më thënë, në gjithë moment që isha në shkollë, po themi, në gjithë eveniment që merja pjesë, kam qenë si tip përfaqësuesi në këtë drejtim. Dhe gjithashtu, mund të them që duke qenë se e ke në gen, sigurisht që ti më pas fillon dhe i shkon drejt asaj. Kur erdhi projekti I parë? Projekti I parë ka qenë mbas Mister Albanias, dhe në fakt kur isha, kur konkuroja tek Mister Albania, ishin në palatin e kongresëve dhe qëndroja aty dhe shikoja atë skenën, atë magjinë që ty të ofron ai ambient. Dhe ti me roba banjo dhoshe t'ja lëshoj një këngë unë të banjo. Isha me roba banjo, po. Po përse ka se ideja e misteri të shajqë gjithë dhe trupi, no? Me ndoja... Me zollë t'ju atë e në skilatë... Jo, në nuk dole me roba banjo, kemi pas fatin që mos t'ju me roba banjo. Ke qenë të misteri I parë që është mbajtur në Shqipëri. Ka qenë misteri I parë. Nuk e I dalë kupa bluz? Me bluzat disit hapura, jo kështu që të ndërgojnë. Jo të Që ne nuk ishim për bodybuilding. Ndërkohë që ti sfiloje, do me thënë, mendoje të jem këtu ama duke kënduar, jo duke sfiluar. Ikse vërtet. Pra, aty mendoja, po si kur të vi një ditë që unë të jem këtu si këngëtar, sa do e dëshëroja. Dhe në fakt që aty dola me një material, dhe ajo ishte që një shtys që më tutje unë konkurova pas një viti në Këngën Magjike, dhe në festivalin kombëtar. A rritë edhe skena e madhe? Pa tjetër, atë dhe... E realizove ëndrrën? Nuk doja që ti ka pas rrija aty. Kështu që... Tu do më thonë, kështu më vrim dhe... Nise me projektet e tua muzikore, bërë një shkuputje në fakt të gjatë nga muzika. Erdi I detyruar nga rrethanat edhe vështirësit me cilat ndeshet një artist apo një këngëtar në Shqipëri? Jo, në fakt, është çështje frymëzimi, dhe çështje mundësish, unë sigurisht që muzikën jam marrë regullisht, nuk është se jam shkëputur totalisht, se këtu është gjatë saj periude. Kam ishte mi, mund kemi bërë dhe live, po themi, sepse kam ndjekur, e kam frekuentuar dhe jetën e natës. Po fletë gjithmonë për Shqiprinë, për Tiranën? Për Tiranën, po. Por nuk jam shfaqur në skenë, kjo është e gjitha, ka qenë, si këtu është, më ka munguar e frymëzimi për të krijuar një material për skenë. Një dashuri në distancë. E ka marrë në distancë, po është si puna asaj që ti ke një dashuri për skenën, si kurse një emigrant që deli ashtë edhe dhe ka për atë dheur. Për atë dheur, që sa më lajkë I shëndronë, a ishë për shumë e do, të adi. Është tërheqe. Rikthesh në Këngën Magjike me një këngë e cila titullohet? Perëndesh. Perëndesh. Kjo këngë për çfarë flet dhe si vendose që Perëndesh në fakt lindi krejt rastësisht, unë kisha edhe 10 ditë për të dorëzuar materialin të Këngës Magjike. Kisha shumë dëshirë që të prezantohesh këtë radhë sepse ndjeja kështu. Dhe u ula dhe po kompozoja diçka.
qëlloj që nusja ime po e thriste vajzën perëndeshe, bukurisë. Ua, sa bukur. Dhe në këto momente unë përdora këto fjalë për të krijuar për të vazhduar linjën e muzikës. Linjën që përdoret për të krijuar fjalët në tekst në orkestrim. Dhe si ishte reagimi nusës një herë? Sigurisht që nusja është mirë që s'po sillej keq gota, se imagjino çfarë mund të kishte frymzuar. Çfarë mund të kishte dalë aty? Do të thotë sjell keq gota për shkak. Megjithatë, kjo këngë dedikohet qenies femërore, në fakt është si thua është një mesazh për të gjithë njerëzit, sidomos për meshkujt, që ne femrat t'i bëjmë sa më të lumtura, të ndihen sa më të qeshura, të buzqeshura, sepse kur ato janë buzqeshura dhe jeta jote është komplet ndryshe. Kështu që është si thua ky mesazh që unë dua të një him për qenie femërore, po kjo është. Si u prit kënga nga publiku? Mirë, në fakt është një feedback shumë pozitiv që unë e ndjej përkundrejt materialeve tjera që kam pasur më parë. Dhe më pëlqen, sepse e shoh që po i bëjnë share. Pra po klikohen dhe materialet e vjetra, këtë po sheh që do të thotë që është lakuar material i ri, apo jo? Po, duke sigurisht, kënga po bëhet share dhe njëkohësisht të materialet e vjetra po shikohen. Sepse i ndjek her pas here tek YouTube, tek kanali im YouTube, që po marrin views gjitha. Juli, si e paramendon përfundimin e këngës Magjike? Që do të thotë, unë të uroj të dalësh me një çmim, po më vonë të vazhdosh të qëndrosh prezente edhe për publikun e gjërë në skenë, apo të kryosh klipe, apo të vazhdosh me muzikën live, ndoshta, si ke menduar? Në fakt, shpresoj që të hyjë në gjysë finale dhe finale, sepse aty hyjët në rëmjet votimeve dhe gjithashtu dhe në rëmjet vërsimit juris. Në pas nuk e di për çmim, ashtu uroj dhe unë, sepse të gjithë këngëtarët normalisht po mos thuash që pretendojnë për çmim. Në fakt në një kompeticion të vështirë si Kënga Magjike, ku artistët të cilët kanë vite që dalin në skenë dhe nuk e kanë stopuar si thua aktivitetin e tyre, kanë krijuar miqësitë përkatëse, kanë preferencat e tyre, ndoshta edhe lobimet patjetër, po duket si një terren pak i ashpër për të konkuruar. Në fakt Kënga Magjike ka këtë që seleksionon shumë materiale, si thua është domethënë merr vetëm materialet që janë më të kuruara artistikisht. Dhe që në fazën e parë që më pranuan, për mua ishte një plus, sepse ndjeja vetën time të vlerësuar në ato momente. Sigurisht që rivaliteti është i lartë, sepse ka artista big që tashmë për vitesh kanë një tjetër status në raport me mua. Edhe sikur kënga e thënë Troç mos të jetë on top, po fakti që është artist, po është artist bi, ka një po. Situash janë një mark, një brand, po. Që sigurisht nuk mund të krahasohesh dot kokë më kokë me ta. Por që edhe ata kur më shohin, mua thon, "Oh, po ti ku je?" Ka një lloj surprize. Ku je ti se ke humb fare? Dhe gjithsesi, akoma ekziston ai kontakti mes nesh, si thuash, nuk është në atë si thuash në nivelet e marrëdhënies më pashme, por që kur më shohin jam një si thuash një surprizë për të gjithë miqtë. Një tek artistët e rinj, domethënë. Po tani hy, jam i pari artistëve të rinj. Gjithsesi, sikur se ti e the, nuk është i futur me pritshmëri të jashtëzakonshme në këtë kompeticion, më tepër se sa të bëjë rikthimin tënd. A do të përkthehet ky rikthim edhe në projekte të tjera muzikore apo do të vazhdosh sporadikisht të lançosh muzikë? Unë fakt në atë situash në rrugtimin tim, ndoqa holla një hap të Kënga Magjike dhe hapin tjetër kam dëshirë që ta hedh tek festivali kombëtar. O, sa bukur. Si vitin e parë. Si vitin e parë dhe aty. Kështu që ai do të jetë projekti im i radhës, ndërkohë që paralelisht bashkëpunoj edhe me mikun tim Besin, me cilin kemi realizuar dhe klipin shqiptar para një viti, që ja kushtojmë gjithë shqiptarëve, u realizua për efekte pas 2-3 ditë pas i ratë tërmeti dhe që një revoltë e brëndshme e si thua e imja që shkrujta atë tekst dhe realizua me atë material. Gjithmonë edhe me mikun ton, edhe me ndihmën e mikut ton sa mirë qiri dhe disa miqë të tjerë, Lejer Trapi, Gjertë Cinzëve të tjerë. Kam plan bashkë me Besin që të realizojmë një album. Kemi realizuar deri tani 7-8 materiale.
kemi një material në studio që pres që të kthehet Besi nga se Besi është në Stamboll aktualisht. Pres kthehet ai dhe më pas me 10 materiale do realizojmë një album që në fakt do të jetë me dy kuptime. Kur do jepet ajo gjë që do jepet, do jetë dy përdorimshë. E kemi mirë menduar këtë gjë. E do e lëmë surprizë. Është diçka komplet ndryshe nga çfarë bëjnë artistët deri sot. Nuk do ta lini surprizë, do vinit e ne për ta treguar. Po. Po patjetër. Kur ta keni konkluduar. Do të jetë diçka që do të jetë shumë e veçantë. Po ecin albumet sot Juli, domethënë, cila është forma se si po prodhohen sot albumet? Se dikur kishim disqet, kasetat më parë. Po sot në fakt janë forma digjitale që Pra nuk është album fizik, është album digital. Por ky që ne do t'i japim është i ka të gjitha brenda, kështu që do të jetë duket se pas kam gatuar aty ku duhet për të zbuluar surprizën. Diçka komplet ndryshe nga çka kanë bërë gjithë artistët deri më sot. Ti je një artist në rang botëror, domethënë. Ti je një artist i ri padyshim, po je edhe një artist i konsoliduar në moshë, le të themi, nuk je një primo pelo thot italiani, kështu që më freskët. Edhe me eksperiencë, kur jam mësuar të këndosh aq herë. Ku frymëzohesh ti sot? Sepse një artist i ri ka, po e fuskot, mund të ketë Tupakun, Eminemin, ose Dua Lipën, kurse ti ku frymëzohesh? Unë fakt... Cila është muzika që të frymëzon? Ndjek dy, si thua, dy stile artistesh. Në një krah është Marco Mengoni, dhe nga krahu tjetër është grupi Hertz, i anglez. Do të thënë këto janë ato... Rock? Sigurisht, rock pop. Rock pop. Marco Mengoni ndërkohë është shkrimtar, nuk është më shumë se artist i këngës, është i shqipenës. Marco Mengoni shkruan mirë, Marco. Shumë bukur, patjetër. Shkruan mirë, interpreton mirë, ka materiale shumë të mira. Të mira. Super artist, jep goxha frymëzim në atë stilin që ai ndjek. Pra, dy burime të ndryshme. Unë përpiqem që të jem diku aty, vetëm duke futur dhe nga ana ime, kuptohet, sepse Po bëhet një lloj rrymë muzikore që thuhet që hec ka më shumë edhe për publikun shqiptar. Artistët në përgjithësi e ndjekin me fanatizëm të madh atë muzikën që konsiderohet komerciale nga shumë dhe pjesa tjetër e apo zhanrat e tjerë të muzikës duket se nuk përqafohen kollaj dhe lehtë nga publiku. Është një kosto që ti e merr përsipër me të gjithë vështirësitë e veta për të lançuar muzikë tjetër? Unë përpiqem të bëj atë që unë ndjej. Nuk është se ndjek atë linjën që dua të bëj një material që të jetë i preferuar që publiku duhet ta pastë. Ose që ta dojë publiku ose që mos ose të jetë ndryshe. Unë përpiqem që të jap publikut një material të kuruar mirë artistikisht që të ngelet aty dhe unë jam i bindur që kur ta ridigjoj atë material, se ndoshta një herë nuk të ngelet, por kur e dëgjon për herë të dytë materialin tim, ai do mbetet në mendjen tënde dhe do shkosh përsëri aty. Ky është qëllimi im. E di që shkoj pak kundra rrymës. Kundrejt, po, kundra rrymës që është aktualisht, por kur janë preferenca kështu, artisti kështu e ndjen dhe kështu e preferon. A mendon që do të ndryshojë ndonjëherë ky realitet në Shqipëri ama? Do ndërgjegjëson njerëzit për muzikën cilësore. Do sigurisht që çdo gjë ka ato etapat e veta, aktualisht ndodhemi në një situatë që kjo është, nuk e ndryshon dot si thua me një klik. Një klik, po. Do një farë kohe që publiku të fillojë dhe të kuptojë që muzika e mirë nuk është ajo që po dëgjojnë, por Më lejoni paralelizëm si bisedë, meqense po bëjmë edhe pse intervista është për ty, s'është për mua. Unë muzika në këtë moment do ta krahasoja me ushqimin. Që do thotë, në Shqipëri këto 10 vitet e fundit është ngrënë shumë fast food. Por ama këto 2-3 vitet e fundit ka filluar ushqimi gurme, ka zgjedhur dhe ka gjetur klientelën e vet. Pra, njerëzit kërkojnë edhe diku të han fast food, edhe diku të ushqehen me një ushqim më të kualifikuar, më të kërkuar, që vjen ndoshta nga larg, me botë të tjera. Kështu mendoj se është edhe me muzikë. Domethënë që kemi ngrënë dhe do han fast food, po padyshim që njeriu do të ketë një moment, do të ketë dëshirë të dëgjojë siç ishte për shembull albumi i ri Elvana Gjatës. Është pak më në thonjza gurme. E vërtet. Në fakt, mund të përmend këtu dhe një shprehje e miku tim, nuk po e cilësoj se kush është, i cili ishte në një është dikur ka punuar në një pozicion të kyç në televizion, sepse gjithçka nis nga televizionet, nga radiot, çfarë ato publikojnë. Nëse dua, tha, më thoshte, nëse dua të jap popullit grosh, unë jap grosh. Nëse dua që të jap një muzikë të mirë, kualifikuar, atë unë jap një muzikë kualifikuar. Pra kam gjithçka në dorën. Pra dhe është pushteti i medias thotë që vendos. Është pushteti i medias që vendos se çfarë t'i japi publikut, si thua, për ditë dëgjuar. Nuk
Nuk varet shumë nga artisti. Artisti janë gurme. Artisti mund të realizoj materialin, I mirë apo I keqë qoftë ai, por në fund fare është media që vendosë se këtë do publikojë dhe si do e publikojë, dhe kur do e publikojë. Rikthejmë prapë vëmendjen tek kënga magjike. I ke dëgjuar këngët e artistëve të tjerë, kolegëve? Kam dëgjuar një pjesë. Nuk është se në fakt jam pak kështu, edhe vetë ndime nuk e dëgjoj. Sepse gjithmonë do të filloj të kap defektet edhe e kam shumë bezdi, domethënë, që ta rishoj veten. Domethënë ti nuk e di se çfarë të pret në këngën magjike. Nuk është që je fokusuar ke Bigët i ke parë. I kam parë disa big. Dhe çfarë përshtypje të shkruar deri tani? Deri tani pa emra, kuptohet. Deri tani mund të them që ka materiale. Nuk un pretendoj të paktën që të vlerësohem që të arrij në këto gjysmëfinale dhe nuk e di finale, por që sigurisht që aty ka shumë rivalitet dhe ka materiale të mira. Edhe ne urojmë që materiali jot të vlerësohet ashtu siç duhet. Kënga Perëndeshëm mund ta gjeni në YouTube. Po, është në kanalin tim. Me titra shqip, anglisht. Emrin e artit e mban Juli apo Julian Lekocaj? Julian Lekocaj. E mban emrin mbi emrin, nuk e kam ndryshuar. Julian Lekocaj mund të shkoni në YouTube edhe ta klikoni këngën Perëndesh për të dëgjuar një material muzikor të mirë. Gjithashtu mund t'i bëni subscribe sepse po, meqense jemi në kohën. Ky është qëllimi. Pse është në kanalin tim dhe nuk është në kanalet e tjera, sepse shumë artistë ndoqën që kanë ndjekur një strategji tjetër duke publikuar nëpërmjet kanaleve tjera që menaxhojnë zakonisht, po, që kanë një numër të caktuar subscribers, viewers dhe marrin më shumë klikime. Unë nuk e ndoqa këtë strategji sepse nuk më pëlqen që ta publikoj, që të jap subscribers një kanali tjetër apo shikime. Edhe ti mendon që çfarë është e jotja të mbetet e jotja? Është e ime, unë duhet të jem fair, duhet të jem me kanalin tim. Këngën e ke krijuar të gjithën vetë apo jo? Ka 100% më shumë klikime në këngë sesa ç'ke ndjekës, kështu që kjo është një gjë shumë e madhe. Domethënë, ka qenë një po, është ke gati 3000 klikime te kënga jote, ndërkohë që ndjekës ke 125, që do të thotë kënga ka arritur më shumë se ç'ke arritur ti në thonjza si emër mbi emër, po kënga do të thotë që është pëlqyer. Është vërtet. Kjo feedback-u ka qenë shumë pozitiv në fakt. Më ka lënë, si thua, mbresa të mira. Dhe kalojmë te pyetja që më bët për këngën, më ka ndihmuar shumë Sajmir Çili. Me Sajmirin kisha bërë këtë një demo dhe kam këto, si thua, nga që e kam shumë mikë dhe thot me këtë material do shkosh, sepse sigurisht që unë isha nisur me atë idenë që ky është orkestrimi dhe do ta mbaroj. Prita, ulemi tha do të punojmë bashkë. A, dhe e keni ripërpunuar një performe? E kemi ripërpunuar bashkë dhe a I më ka ndihmuar shumë të orkestrimi. Kështu që atë e përshëndes shumë se miri se... Si se kuptoni që është orkestrimi, që e rita kuptoni? Kompozimi dhe orkestrimi... Kompozimi është teksti, apo jo? Jo, kompozimi është kur ti kryon tekstin, muzikën. Kur ti kryon muzikën dhe linjën e vokalit. Atëherë, gjithë kjo muzika dhe linjë e vokalit do hidhe në studio. Dhe është një person që meret me këtë proces. Dhe këtu kalon pjesa e Sajmirit, I cili do hedhi linjat e bateris, linjat e basit, kitarës, pianos. Pra kështojnë instrumentet në varsitës se si përshtatesh me këngën. Përshtat harmonin. Unë kam betur me është baza gati dhe këngëtari I këndon si për... E, sa thjeshtë duket ajo baza, po do pun për të bërë. Nuk është aq e lehtë, jo, janë... është një proces disi I ndërlikuar, por që me kalimin e kohës, ti mësohesh dhe... Bëhet pjesë e jotja. Juli, të urojmë shumë suksese në këngën magjike dhe në të gjithë projektet e tjera që të presim pasaj. Ju falenderoj shumë dhe ju uroj gjithë të mirë dhe ditë të mbarë. Na u kthesh shumë me çmim. Dhe ishte një gjë shumë e mirë për mua, sigurisht. Suksese, suksese. Të urojmë shumë suksese.